Anjan, ti në këtë studio, te njëjtën që kaloi, sikur ta dije që do rihapi historia e paraveruse, ke thënë, mos u lodhni me këtë histori, sepse është një histori e mbyllur, sepse Basha e shiti lojën. Është e mbyllur, por e hapshme. Prit, e shiti lojën, theti herës që shkoi Lulzim Basha, prandaj është një histori e mbyllur. Tani ky shkrim i BBC-s, në gjykimin tënd, është një hapje loje apo vërtet është një histori e mbyllur kjo? Kjo është gjë më e bukur që ka ndodhur në këtë kohë. Domethënë, ke parasysh atë premierën që thahet, fillon të thahet, tash e kryten atë kohën dhe tash i dele ajo sipërfaq. Ku si e kryten? Është një tallje trapi që ka bërë Rama me këtë Bashën dhe vazhdon ta bëj në mënyrën më spektakolare të mundshme. Sepse e katapultoi dhe e mbroi e çoi atje te Këshilli i Evropës që të sekuestronte asetet e Rusisë në Ukrainë, kupton? Çmenduri, këtu ka marrë spunto BBC-ja, se s'ka marrë spunto të hetoj të pistit e tonë. Dhe më prit pas e këtu është kjo është elementi themelor. Gazetari BBC-s, që është serios, ka shku te Parlamenti Europian atje, dhe ka thonë, kush është ky reporteri? Lulzim Basha, qa është ky? Kanë rëmua ata, tak, ky do merret me Rusin, ky që ka marrë pare rusa, kjo është historia e ati dokumentari. Pra, dhe më thonë, mirë që e kështë mbyllë tu, e kishte seru me shitje pa shitje me ambasadën amerikane, më tha, u shit ai loj, ashtu si u shit, sepse ai do ishte në kokët burgut, nëse do çohej letra porosia në provorinë e Tiranës, për fix për këto 500.000 dollarë, nuk u bë, pra u mbyll ai atë cip. Këta ja këta e kryen. Shkojnë e kryen cip apo ku është përthyer tani? Dhe ti mendon që mund të rihapet apo është histori e mbyllur? Absolutisht po, do të flasim BBC-ja. Po pritet sa do shkojnë te departamenti i shtetit. Kush do shkojë te departamenti? Gazetari më. Nuk është si ju ai i BBC, se do rrëmoj ai. Kur them si ju, si media, jo, këtu e dashur, e kupton që punon me telekomand. Do rrëmojnë ato? Pa tjetër që do rrëmojnë, aq më tepër, kur dëgjoj, aq më tepër, kur dëgjoj. Edhe liderat atje nuk janë si këta tanët që sapin telefonin, me thënë të drejtë. Po, pra, aq më tepër, kur kanë kështu politikanë që sapin, dhe kur dalin dhe reagojnë kështu në parim, në vend që të thonë si është e vërteta e tyre, flasin për Megoni, kuptoni apo jo. Domthonë vazhdon të jetë edhe më çesharak se sa duket.